gjitha këto grupe e kanë pas boshtin kurrizor komandanti legjender Adem Jashari. Dhe me sugjerimet, me urdhnat, me planifikimet e tia, ne jemi ndarë grupe dhe kemi kryer aksione. Entuziazmum shumë i lumtur që është kryer me urdhën e tij një aksion. Moment që kam shku te komandante, u dal, ma ka hap derën, edhe në farformë më ka ledhatu, daj, tha, apo dishin, edhe sërb, a u binde, tha që edhe sërb din më tut, edhe ja vle pushka e djemve ton, edhe s'kena me javda pushkën, sa t'jem në gjallë, sa t'jem me frim, deri t'i shporën për këtu i të krejtë. Në aksionet e para, ne kemi marrë pjesë grupe. Grupi që i kemi konsideru ka qenë pej 3 vetëve, 5 vetëve, varsisht pej grupeve që kemi pas, ose që kemi menaxhu na si përgjithësi që kemi pas. Po, fatbarësisht, gjitha këto grupe e kanë pas boshtin kurrizor komandanti legjender Adem Jashari. Dhe me sugjerimet, me urdhnat, me planifikimet e tia, ne jemi ndarë grupe dhe kemi kryer aksione. Ka djem figurat, kyçe të Shtrisë Ligjore të Kosovës, po edhe djem e lider tanë që kanë udhëheq edhe shtetin mas lufte, kanë shpall pavarësinë dhe kanë ndërdu gjitha institucionet, kanë qenë pjesë që aty në grupë. Do të thonë, natë të dytën, është vra një i ri në Skeneraj, Sami Baba e quhet, dykon në moshën 22-3 vjetë, dhe varrimi i tij u bën një varrim madhështor, ku ka pas për gjitha troje shqiptare. Dhe në atë varrim ka marrë fjalim i riu e asaj ku është Shimthaçi. Në YouTube mundi me gjetë fjalimin e tij ku thot ball u bën ball. Se provum me 2 gishta nuk na dul, nuk na boni punë. Kërkum liri, barazi, si gjithë qytetarët, nuk na bëj punë. E provum me grosh që ka qenë simbol i bashkimit, të unitetit, i fortës, dhe nuk na bëj punë, tha, dënë më na detyru Serbia me provu me një gisht. A i ka qenë një kërcënim për një djalit të ri që me një gisht do t'ja kthejmë një ditë caktuar pushkën këtyne që po na vrasin, edhe këtyne që po na robrojnë, edhe s'po na lën me jetu në trojet tona. Dhe pas gjithë kësaj, në maj, në Korrik, u krye aksioni i parë në Skenderaj. Mund qytetin e Skenderaj, kam qenë me një grup djemve të ri, të cilët tash i kemi taku, kemi qenë grupi Adem Jasharit, edhe i burrave që sigurisht do të përmenden edhe ma vonë, dhe dikon mes natë, me 7 Korrik u shkrye aksioni, kanë pas humbje sërbët, po na si të ri kemi ditë mirë të organizojmë atë sulm. Sulmi ka qenë 100% i suksesshëm, ashtu që kemi mendu, dhe jemi të rihjek pa naj pasoj, mas një 2-3 dite, jemi shku, kemi njoftu komandantit personalisht tonë, dhe komandanti ka qenë një farforme shumë entuziazmum, shumë i lumtur, që është kryer me urdhën e tij një aksion i cili ka pas sukses dhe nga radhët e tona nuk ka pas ndaj psim, ndaj lëndim ose ndaj humbje, edhe të paktën mu identifiku si grup i mundshëm që më na dëmtu, më na burgos ose më na arrestu, me pas vrasje tjera në mesin tonë, po kemi kryer me një sukses të madh. Në moment që kam shku te komandante, u dal, ma ka hap derën, edhe në farformë më ka ledhatu, daj, tha, apo dishin, edhe sërb, a u binde, tha që edhe sërb din më tut, edhe ja vle pushka e djemve tonë, edhe s'kena me javda pushkën sa t'jem
gjallë e sa t'jem me frim, deri t'i shporëm për këtu i të krejtë. Me thonë, ka qenë fjallë të atina, që na kanë jep hala kuraje, hala zemër, që me të vërtet mos t'ja nalim pushkën e mos t'ja nalim aktivitetin tonë deri në momentin që t'i shporëm për Kosovë.